jo më drejtësi për qytetarët. Ky është vullneti i këtij kuvendi. Treguar jo vetëm nëpërmjet këtij ligji, po treguar edhe nga aktet më të freskëta. Siç ishte ai rasti i kërkimit të heqjes imunitetit Tahirit. Çfarë u kërkua? Alibe. Me aktin Alibe. Lutem, ne ka se kam kohë ti të bëj. Jo, më ndani poshtë sallë nga ty. Jemi dakord, dakord, po do. Ai sallë ka ty poshtë dhe mund të vazhdojmë projektin. Po lesha drejtë kam. Lesha drejtë kam. Tani ne jemi ke projektin për tarifat gjyqësore, ti për tarifat gjyqësore. Për tarifat neni 1. Ke gjë për neni 1 fillon. Neni 1. Për neni 1. Për deklarata për neni 1. Neni 1, neni 1 i këtij ligji. Nuk është gjë tjetër, vetëse vullnet i plot politik i majorancës për të penguar drejtsinë, siç bëri në rastin e Tahirit. Asnjë gjykat në Europë dhe në botë nuk vepron falas. Të gjithë paguajnë. Megjithëse zotëria ka qenë ministër drejtësie, të më thotë një vend që nuk ka tarifa gjyqësore. Se si janë ato, sa të larta apo të ulta, kemi ne më poshtë për të diskutuar. Tarifa do duhet të jenë në raport me koston, dhe vetëm në këtë mënyrë mund t'i hiqni këtë pengesë, këtë mur që po vendosni për ta fshehur drejtsinë. Keni mundësi ta rregulloni këtu, keni mundësi ta rregulloni edhe të mërkurën, me që po flasim për akses në drejtësi. Hapini dyert drejtësisë. Votoni këtë propozim, votoni heqjen e imunitetit Tahirit. Atëherë kush është dakord me nenin 1 sipas propozimeve të relatorit?